Gjykata e lartë në Shtetet e Bashkuara ra dakord që të marrë në shqyrtim çështjen nëse ish presidenti Trump mund të ndiqet penalisht lidhur me akuzat për ndërhyrje në zgjedhjet e vitit 2020. Gjykata tha se një vendim mund të merret së shpejti. Vendimi parashikon ngrirjen e procesit të një gjyqi të përqendruar në përpjekjet e Trump për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve presidenciale të vitit 2020, ku fitoi Demokrati Joe Biden. Gjykata e lartë do të dëgjojë argumentet në fund të prillit, ndërsa pritet që vendimi të merret deri në fund të qershorit. Në një deklaratë të panënshkruar të gjykatës së lartë, thuhet se organi më i lartë juridik në Shtetet e Bashkuara do të shqyrtojë se nëse dhe në qoftë se po, deri në çfarë mase gëzon imunitet presidencial nga ndjekje penale një ish president për veprime që supozohet se përfshinin akte zyrtare gjatë mandatit në Shtëpinë e Bardhë. Gjykata e lartë ka mbajtur qëndrimin se presidentët gëzojnë imunitet nga ndjekja civile lidhur me vendimet e marra gjatë kohës në detyrë. Avokatët e Trump kanë argumentuar për muaj të tërë se kjo mbrojtje duhet të shtrihet edhe për rastet e ndjekjeve penale. Gjykatat më të larta kanë hedhur poshtë pretendimet e Trump se ish presidentët gëzojnë imunitet absolut për veprimet që merren dhe kanë të bëjnë me postin zyrtar.